Duke nisur nga data 1 janar 2017, ka hyrë në fuqi vendimi i Ministrisë së Bujqësisë, i cili nuk lejon futjen e preparateve të mjekësisë veterinare, të cilat nuk janë të regjistruara së paku në një vend të Bashkimit Evropian. Kjo synon ndalimin e importit të medikamenteve me një cilësi më të ulët, që më parë hynin në vend nga disa shtete aziatike, nga Afrika, Kina dhe Amerika Jugut. Regjistrimi i medikamenteve në vendet e Bashkimit Evropian nënkupton një standard dhe cilësi më të lartë. Aktualisht në farmacitë e destinuara për tregun bujqësor dhe blektoral, ekziston edhe një sasi e vogël medikamentesh të hyra para këtij afati, ndërsa në total pritet të ndryshojë rreth 40% e listës së medikamenteve. Ndërkohë, sipas specialistëve të kësaj fushe, një problem mbetet ende informimi mbi periudhën e karencës që lidhet me kohën e likuidimit të medikamentit nga trupi i kafshës. Kjo ka të bëjë me kohën që duhet para se të konsumohet qumshti apo mishi i një kafshe të sëmur, e cila është trajtuar me medikamente.